Oh shit, here we go again. Këqyri ma ka nëj sanë me kapët nëj pari. Një bicikl, shtë? Po kësh lollë ndit sodit për bicikl të ka nëj motor të shëzhoj. Shuj se dul dita. Kuku, kuku, kuku. Kush I lajmëroj ma ka shpejt? Hej, a din shka? Nëzëna mujshe. Kuku, kuku, hec po ecka. Su një iki policis kështo. Do ka me thirat Dalla Virgin, shëpat Losteria, qysh. Tak, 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 që, Losteri. Hey, which one of my skills is required? Loster, hish mi dojt me njerë. Okay, my friend. Take care of the LSPD. Leave it to me. Çashtu. Artista shikëllësteri. Trollan duket kështu veç jarroka. Pap, pap, qëfar veni, s'ka pas fajt Charlie Chaplini që ka jetu këtë? Ja bre, ekstrem ka dole po shkon këtë rëtinet. Zdi që shkaj kodi me aktivizu nitro, po ku me di ta bënd të rëtinet. Ta provoj. Tak, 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 tak. Opa! Ja mos po shika san, kështo mini edhe një mickojnë në sy. Të këshyri ta kapi na i ka, na i ka. Po tash këta të rrit, po ashtirë, sa mos I një vakt. Me do golf dysha për dhe cegohën da që I mersha, hehe. Vakt o vakt. Ska lidhë mocën mërë kjo kështë? A, qenë koka? E, qenë I super kerë, po këto shtirë me lejzë. Edhe kjo Mercedes I këto njejtë, me mujtë na I golf me gjithë I shkonë perfektë. Shuj se dul dita apet. E këton ta qeli si një pashet smoka me qeli.
Hapet direkt policia. Sigur të plakët që rrinë të nditën dritare në Zicër i kanë lajmëru. Qe. Hey. Ma mirë nale krejt, ha, qa ashtë? Ku qëllun bashkë këto kongë me marrit stresin? Shka u bomër pa prej kish? Pashtaj kam lidhë këtë shkablet. Që qërë për momentin që jam t'ju pa polic, se me bom me mjek me ketë golf, direkt në zonë, edhe me konë kom. Ku po mdohë t'i kam dhe për masë? Av, kuku! Qysh ke kode i netrës marë? Tak. He! Hasta la vista, baby! Ani polici me najke me mkap, A si ta qiklistat më shkojnë nerva, qysh se tukta se? A që apet nja? Thash më sporzohet, po qëfar me këtë sfirejnë të golfit, edhe bejbës se nja prej zhumin? Për me tukt mire shdasht me zhumin a i kalash, a i raket. Ti këshyri një me qëfarorë më kanë mejt? Veç pak, qysh ke me këshyri? Shotgonat krejti pas në mdoket. Po në i raketa më ka met. Tak. Po edhe tarat mirat. Po gjëna me arxhu këtë raket për qiklist. Në i C4 që kam kesh mjaftu. E që edhe C4 që këtë. Pa, ka zërë një ma. Ej, bëllë mo me shëjë rëtash, tash ja i pak vozitjen edhe këtë super pomja. Qysh ke vendru kamerën me këshur man të majtë? A, mirë është. Ku ka pak më shik nëj, ta largoj pak kamerën, në ashtë të duket ma mirë. Edhe ma shtirë ku ka kështë. Të këshyri edhe njerë për mas mës janë dojtë rasisht. E, normal që s'janë. Paska kolona? A jo.
Ka po ndrohen bëj shpejtësit që shto pa nevoj? Ka na I far problemin me njash kë kjerë. Thela shte zeza, sigurt. Në motora, ku me dit. Ja, ku ka t'i dal flaga kërët, s'po din mi në rrugë shpejtësit. Nalë nana I kasë ose m'kalon rrugë. Aaa, që të super. Qysh kënë mërmi nalë këta automatikat? Në rrugë më do këtë të me qitë edhe. S'po del ka qelë si mërmo, shnash të mduhet. E, po mirë mës me pas probleme polici, me jetu si njeri thjesht, mës me vjedh. Run, shqipe, run, run, shqipe, run.